Është çelur në sallën e Galerisë së Arteve Figurative në Vlorë për publikun vlonjat ekspozita e pranverës, ekspozitë e cila shpalos punimet më të mira të piktorëve më të mëdhenj të qytetit të Vlorës, e cila ndërkohë ka tërhequr vëmendjen e 10 artësve vlonjat dhe jo vetëm. Angela Kaplani, drejtore e Qendrës së Kulturës në Vlorë, në fjalën e saj ka falenderuar piktorët e qytetit për pjesëmarrjen e tyre në këtë ekspozitë. Sot jam shumë e lumtur që pranesh kemi jo vetëm piktorët profesionistë, po dhe piktorët amatorë të qytetit të Vlorës. Faleminderit që u përgjigjet thirrjes tonë. Faleminderit që jeni këtu së bashku për ta bërë të galeri kaq të bukur. Për Blu Televizion kanë folur dhe disa prej piktorëve të qytetit, Arben Meksi, Piro Stefa dhe Brunilda Aliaj, të cilët janë shprehur të kënaqur për pjesëmarrjen e publikut në çeljen e kësaj ekspozite. Piktorët prezantojnë punimet e tyre teksa tregojnë edhe mesazhet që kërkojnë të transmetojnë tek publiku. Njerëzit e duan të bukur, e duan ngjyrë, e duan jetën ta shikojnë ndryshe, përmes artit të gjithë secilit. Dhe pjesëmarrja tregon këtë gjë. Dhe ajo që është më e bukur, jemi një përzierje brezash. Këtu shikon të 3 brezat dhe të vinë mirë që ka të rinj, sepse duke shfaqur punët, kjo i nxit dhe për mëtej. Galeria është mirë, natyrisht duam një galeri më të madhe se ky qytet e meriton, edhe të jetë e përhershme këtu. Disa vepra mund të përqendrohen dhe të shfaqen vazhdimisht. Po kështu të ketë edhe një katalog, të botohet diçka dhe të ketë edhe një stimul për të rinj, mendoj. Unë kam paraqitur këto 3 karikaturat e mia, kuptohet, këto janë problemet të shoqërisë tonë, aty është hija që se lë, se të gjithë kemi ato probleme dhe kusuret, aty është mosminjosi, e rriti e nxori në jetë, pastaj e vrau me shigjet. Domethënë këtu është një përzierje artesh, vetëm më vjen keq që mungon skulptura. Një qytet me diell si joni, i bukur me dritë, duhet kish skulptura. Me sa duket është një profesion, një art i vështirë edhe kërkon nuk ka treg për të shitur. Ekspozita e pranverës është një risi. Risia më e madhe, që do thosha unë që është një reminiscencë për shkollën vlonjat dhe të pikturës, është prezenca e publikut vlonjat. Publiku vlonjat e ka dëshuruar artin vizual, pikturën, sepse piktura vlonjate ka sjell kolos të mëdhenj, siç janë tashmë të ditur Kamberi, Nestor Jonuzi, Ilmi Bani dhe disa vjetra mjeshtra të tjerë që kanë krijuar një bazament të jashtëzakonshëm për këtë qytet në pikpamjen e mesazhit që ne duhet të jetojmë me diellin, me kulinarin, me dritën, me detin, me turizmin, por ne kemi për t'i dhënë Vlorës në radhë parë dhe Shqipërisë vlerat e artit me të cilat njeriu e pasuron jetën dhe jeton më bukur. Kjo mund të jetë një destinacion edhe për turistët e huaj, sepse s'ka ideologji, s'ka patriotizëm, në kuptimin s'ka patriotizëm, nuk është thjesht shqiptare, por është një mesazh pastaj që në veprave të artit jepet një mesazh ndërkombëtar. Prezenca e artistëve që është një numër i madh, si asnjëherë këtë radhë, dhe prezenca e njerëzve që duhet ta konsumojnë këtë art, për mua është një nga surprizat më të bukura të këtij eventi. Është një ekspozita, po do të them më e bukura që kam parë në këtë galeri, dhe shumë e rëndësishme që janë pothuajse të gjithë piktorë vlonjat dhe ka një ndërthurje të piktorëve me eksperiencë bashkë me piktorë të rinj. Është ajo që unë kam konstatuar në qytetin tonë që nuk i mungojnë asnjëherë artistët. Dhe e bukura e kësaj pikture është se janë stilet e të gjithë piktorëve, është larmi ngjyrash edhe stilesh, shumë të rejse. Për një qytetar që vjen e shikon, është një moment që ndihet mirë dhe moment të argëtimi, por unë nga ana tjetër dua ta vlerësoj jashtëmase iniciativën që janë bërë të gjithë piktorët vlonjat bashkë, duke bashkuar artin vlonjat, se them qyteti ynë ka artist më shumë se çdo qytet tjetër, jo vetëm në art, në të gjitha fushat, dhe është domosdoshme që të gjithë japim një kontribut për këta piktor, pasi arti, të themi të vërtetën, nuk është aq shumë i vlerësuar dhe t'u jepet mundësia dhe piktorëve për të ecur akoma përpara, për të investuar në artin e tyre. Kërkojnë çik dhe mbështetje nga të gjithë, nga biznesi, nga të gjithë qytetarët. Piktorët janë shumë bukura, ka raporte dhe atë harmoninë midis tyre, e pëlqejnë shumë, domethënë ato të Arben Meksit, japin një mesazh shumë të bukur për mbi jetën, edhe krijojnë një dialog midis piktorëve të qytetit. Edhe kjo është dialogu midis tyre për cilin shumë mesazhe. Ke një të preferuar? Po, të Arben Meksin më pëlqejnë shumë.
Te karikaturat jo më tema. Po, se unë pikturoj, jam vetë shkrimtare, jam dhe piktore. Në këtë ekspozit, unë jam prezentuar me 2 piktura, të cilat përcjellin kujtesën kolektive. Pikturat që shikoni këtu, 4 vilajetet, janë, dhe me thënë, është qendra e Vlorës, e cila vjen e menduar si një qytet që qëndron pezu në një hapësirë qiellore metafizike, ku secili që mund ta shikoj mund të krijoj kujtimet e veta personale, çdo qytetar ndonjat të krijoj kujtimet e veta. Tani po të vini re te piktura, atje nuk ka figura njerëzore. Kjo për ta bërë më personale qytetarin ndonjat të lidhur me kujtesën e vetë të qytetit, sepse kjo është qendra, është si ai salloni i shtëpisë. Qyteti ka po ta mendojmë si një shtëpi, ka shumë dhoma, ka ambiente, por salloni është pjesa më e rëndësishme. Punët e realizuara me shumë ngjyra dhe teknika të ndryshme, duke filluar nga peizazhi deri tek abstrakte, kanë marrë vlerësime dhe nga publiku si dhe përfaqësues të pushtetit lokal dhe qendror të pranishëm në çeljen e ekspozitës. Ekspozita e Pranverës ka bërë kështu bashkë piktorët profesionistë dhe amatorë të qytetit të Vlorës, të cilët me punimet e tyre kanë zbukuruar galerinë e arteve figurative.